Queenie Shock. Jo ma bita pshini. Mirë se ardhët në Gamecast TV. Unë jo me si veç deshta. Mi u lajmru se sa deshta me bu një video për mi u të regu IP-et që mu ka kapë qëtu. Sa deshta me bu një video mi u të regu IP-et e serverit. Do e do i kini në komente jonë që të video, po video e Minecraftit që i kina bu ma për para. Kur peshoj ish pa regulu serverit, qështu që nëzitoni, ngani, hypni autobusit, hypni helikopterit, aeroplanit, as di qka hypni edhe shkoni në server, kina që një qëshke aty mulidh ton me ndreq placin ton, ndreq një shpia, ndreq një sende matë mira, qaj u bjen mend, kome kon shpërblimi i gemsave, rankin merit, adminin me bo, kushe ka placin matë mirin, qështu që hini mrenda, punoni, ndreshni viune të ju, ju hadeni të une, ju lejoj me punu të une, nëse kom nevoj për diqka, ju tregoj qështu që vjen mirë që u regulu serveri, se aj hubi u pat prish prom, dhe u pat e mbo nervoz ton, më ishi me hi kështu kreativ, që ta une arsyja e video stash që përboj është që kom dasht mjë e pa i pijat mjë shkru, po që undreq edhe hubi për fat, po që tash në kam bet veç me hi me lujt, prom s'kena lujt, bash sa e na pa hi 35 vet, dje, mdoke po, dje, ka ora 5, 6, 35, a 37 vet i na kon, të loviu pa të bo, shumë u konë mirë, po vi qëtu në shpe, me hi, po më deliksja ty, u bo në nërvaz dhe e thira këtë shokin, edhaj u bo në nërvaz, kaj kish, ja nuk ka kajt, po bëja i gare, veq u pa të bo në nërvaz, mi epi IP-at, IP-at bonen, tu dasht, mi u bo video për IP-a, unë dreq, që tash, po shkojmë me njerën Minecraft poluim, me njerën bas të video sinin në Minecraft, me njerën si të këshyni që të video hini Minecraft, serverin edhe njerën ju shkruj që aty që e du me thonë ini ad server, dhe i epni që të emën që pju shkruju në qëtu që, dhe e shkruni që të emën, e prekni dënë, kyqeni aty, boni register, dhe pjanisim shok me njerën poluim, i kom që tash një 2 orë me juve mi kalu, normal, mos qëtë një pytje pa lidhje se një po bëjegare, gjithë shka që ka ju intereson vetëni. Shijem video në rrashme, mos arroni me bo subscribe, mos arroni me bo share, mos arroni me bo like.